Masakër në Tiranë. Frika dhe tmerri ka pushtuar sot në mesditë banorë dhe kalimtarë të rastit të kryqëzimit të Tiranës e Re. Tre të vdekur dhe një plagosur rënd ka qenë rezultati një atentati tip kamorrist në rrugën para shkollës Vasil Shanto. Katër të rinj kryeqytetas të cilët po udhëtonin në një veturë tip Volvo me targa të Tiranës vetëm pak metra para semaforit kanë qenë shënjestrat e mitrolozit të lehtë dhe disa automatikëve Kalashnikov. Vrasësit kanë qenë brenda një makine tjetër dhe pasi kanë parakaluar makinën e viktimave të tyre kanë ndaluar duke u zënë rrugën. Në moment, plumba të shumtë të armëve të rënda kanë shëlluar katër të rinj brenda në Volvo. Pas kësaj vrasësit lënë makinën e tyre dhe armët e krimit dhe largohen në rrugicat mes pallateve aty pranë. Plumbat e shumtë kanë lënë të vdekur në vend drejtuesin e Volvos 21 vjeçarin Sokol Alushi, një të ri tjetër me emrin Andi, i cili vdiq më vonë dhe një person tjetër i cili mendohet se është dëshmitar një vrasje tjetër ndodhur para vitit të ri. Viktimat nga plumbat e shumtë janë dëmtuar rënd në fytyrë duke vështirësuar dhe identifikimin e tyre, ndërsa ajeriu i katërt që ndodhej i udhur në sedilen para të pasagjerit ndodhet i plagosur në gjendje të rënë në spitalin ushtarak. Vetëm pak minuta pas vrasjes në vendngjarje kanë mbritur forcat e komisariatit 2 dhe të Shqiponeve, që sëmbeti tjetër veç se të përcjellin të plagosur në spital dhe viktimat në morg. Sipas drejtuesve të policisë kryeqytetase, ngjarja e sotme duhet të ketë lidhje me ndonjë konflikt tjetër ndodhur kohë më parë, por deri tani asgjë nuk dihet me saktësi si për motivet e atentatit ashtu dhe për autorët e tij. Atentati i sotëm në Tiranë pas vrasjes së dy të rinjve dhe plagosjes së tre të tjerëve pranë presidencës para vitit të ri ka shtuar më shumë viktimat në rrugët e kryeqytetit.